Qartë. Djetë një gjë. Zoti Marina, gjithashtu shpesh kur keni qenë në shkollë në Shqipëri, gjatë klasës së 5 dhe të 6, keni pasur probleme me mësuesit dhe prindrit e tu, sepse kaloni të gjithkohën duke lexuar romane, libra me poezi dhe jo librat shkollor. Si keni dalë nga kjo situatë për të qenë nxënës i shkëlqyer edhe në shkollë? Po, në atë kohë, unë mendoja se letërsia është ajo që duhet që të mësojmë, që të dimë, dhe gjërat që nuk shpreheshin në shumë fjalë, kishin diçka mangut, ose të paktën do të mësoheshin lehtë. Kështu që, për shembull, formula e njohur e Einsteinit, E=mc² ose mc në katror, si se themi në Shqip, duke diçka krejtë të thjeshtë, nëse diçka mund të përshkruhej ose mund të shfaqej vetëm me 5 karaktere, atëherë mendoja se do ta mësoj me vonë, nuk ka shtatë që rëndësishme. Një naivitet natyrisht që më shtyni që të mbetem mbrapa në mësimet e lëndëve të tjera përveç letërsisë. Në atë kohë unë nuk ishte se nuk doja të mësoj, sepse unë gjithmonë që i vogël mbaj mend që kam bërë çështjet e mundur që të jap më të mirën, që të shkëlqej në çdo gjë që bëj. E keqja ishte sepse i leja gjërat për mbrapa. Mendoja se do të mësoj më vonë. Dhe kështu duke lexuar poezi, duke lexuar romane dhe kështu koha kalon të pa kuptuar dhe kur nuk kisha kohën e duhur që të mësoj edhe fizikën e kimin, e botanikën apo diçka tjetër. Kështu që nga që nuk kisha një përcaktim të drejtë të kohës dhe hapësirës, mendoj që disa herë mbetë shumë brapa dhe nuk merrja notat që duheshin marrë. Pastaj me kalimin e kohës dhe mbas në shkollën e mesme që fillova të jem nxënës dhjetës në pothuajse në gjitha lanit dhe më vonë kuptohet. Atëherë filloi një soi serioziteti tjetër, dhe kështu që e kuptoja se nuk jam më fëmijë dhe duhet që të merrem përgjegjësi, që ta kam një triut dhe që aty fillova që të jap kohën e gjumit letërsisht, jo kohën e mësimeve, dhe arrita që t'i bajnë të dyja, që t'i e një lexues i rregullt dhe i plot, i kompletuar në të njëjtin kohë dhe t'i e edhe një student që ka përgjegjësi mbi vete në kuptimin